Mbreti Charles II zotëron një plazh nudist. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. E keni imagjinuar ndonjëherë mbretin e Britanisë së Madhe Charles II duke u endur nëpër një plazh nudist? Sigurisht që tingëllon diçka e çuditshme, por jo e pamundur. Jo e pamundur për shkak se mbreti është pronari i një plazhi të tillë. E habitshme apo jo? Plazhi në fjalë ndodhet në Frejthorpe, Yorkshire-Lindë dhe nudizmi lejohej masivisht deri në vitin 1994. Por, tani që është në pronësi të mbretit, The Sun raporton se nudizmi nuk lejohet hapur fare, por as nuk ndalohet. The Sun intervistoi edhe një prej plazhistëve nudo, i cili u shpreh se njerëzit e ndjeshëm si mbreti Charles e kuptojnë se nuk ka asgjë të keqe me lakurisin në publik dhe referuar historisë së ndalimit të larjes nudo, tha, në radhë të parë. S'duhet të kishte pasur fare një ndalim. Gjithsesi, mbreti dhe mbretëresha Camilla shkuan në plazh të veshur dhe të pispilosur si njerëz me gjak blu.